Avancimi i procesit të integrimit në familjen e madhe evropiane dhe domosdoshmëria e ngritjes së rolit të kuvendit në një nivel tjetër mbikëqyrës së negociatave ishin kryefjal në takimet që zhvilloi eurodeputetja një herësh raportuese për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Isabel Santos me eksponent kryesor të forcave politike në vend. Në takimin që zhvilloi me kreun e grupit kuvendor socialist Bledi Çuçi, ky i fundit e informoi edhe për platformën e re të dialogut politik me opozitën. Rikëthimi opozitës në normalitet është një sinjali mirë pas disa muaj shkau si e sjedhe si ishtë as pak e Europiane. Informuës ishë dhe takimi me kretarin e grupit kuvendor të partijës demokratike Gazmen Bardhi, kundër të tjera, a i e ka informuar për Komisionin e Reformës Gjedhore E sigurova se për opozite për mbusha e rekomandimeve të oso bëjë gradësi për barazit të paleve në zgjedhje dhe zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese, ja një prioritet jo vetëm i shpalur, por piknisja një reforme me kupti plot zgjedhore. Protesi integrimi dhe lufta kundër korupcionit ishte kryefjal në takimin që zhvilloi raportuesja Santos me kryetare e Komisionit për qështjet Evropiane, Ligjvansën Demokrate, Jorida Tabaku. E rëndësishme që lufta kundur korupcionit, që e balans të jetë produkt i parlamentit që ka në themel punën e ti, është koha që integrimi të ketë në qëndër qytetarët dhe jo politikan. Raportuese për Shqipërinë, në Parlamentin Evropian, Isabel Santos që po zhvillon një vizit informuese në vëndin ton, të martën zhvilloi takime me numri një të shtetit Bajram Begaj dhe kretarin e kuvëndit zonjen Lindita Nikola.